Në fakt, ne kanë të gjitha dhe trajtimi diskriminues për shkak të privilegjeve që krijohen nga një kategorie të caktuar shtetasish është i pa justifikushëm dhe i pa lejuar. Ne na ka ndodhur shpesh herë, në fakt, kur shfutemi në institucionet penitenciare, asnjëherë nuk na është krijuar akses në këto që quhen ambientet e VIP-ave. Ose ambientet të cilat, le të themi, kanë kushte shumë herë më të favorshme në raport me qelit apo dhomat e tjera të kufizimit të lirisë. Dhe kjo pa diskutim që vështirëson dhe punën tonë për të arritur me konkluzione më të hapura për publikun. Por le të themi që nga kontakti me punonjësit e sigurisë, ne kuptojmë që në këto ambiente, të cilat ne asnjëherë nuk i kemi parë, si vëzhgues të Komitetit Shqiptar të Helsinkit, s'keni shkuar në Durrës? Nuk kemi parë. Kemi shkuar në Durrës, por jo në ambientet ku jetojnë pikërisht shtetasit që kanë privilegje të caktuara, me justifikimin se këta shtetas nuk duan që të kontaktohen nga Komiteti Shqiptar Helsinkit. Ta nuk kanë ankesa dhe duan privatësinë e tyre. Sepse për çdo person që është i kufizuar, pra ka një kufizim të lirisë, ekziston dhe parimi i ruajtjes së privatësisë. Pra nëse personi nuk do të takoj, ti nuk mund të imponohesh institucionit dhe të kërkosh patjetër takim me të. Ti do të shkosh atje ku pranohesh, atje ku dyert e qelisë të hapen dhe atje ku personat të dënuar dhe paraburgosur pranojnë që të flasin me ty. Dhe në këto kushte në ndryshim nga avokati i popullit që mund të shikoj çdo dhomë, sepse ai e ka në mandatin e tij, ne shkojmë vetëm në ato dhoma ku qelia na hapet dhe ku shtetasit duan të kontaktojnë me ne. Por jemi në djeni nga kontaktet shpeshherë që kemi me stafin e sigurisë, që ka persona të cilët për shkak funksioneve publike apo privilegjeve të tjera janë të veçuar dhe nuk duan kontakte me njerëz të jashtëm apo me botën e jashtme, sikurse është Komiteti Shqiptar i Helsinkit, një organizatë që monitoron të drejtat dhe liritë e njeriut. Dhe kjo vështirëson punën tonë për të identifikuar dhe për të pasqyruar dy standardizimin e kushteve në dhomat që quhen të VIP-ave, por që ne asnjëherë nuk i kemi aksesuar të paktën në këtë 10 vjeçar të fundit, pikërisht për shkak të mënyrës se si funksionon sistemi dhe mandati që ka Komiteti Shqiptar i Helsinkit, ku duhet të respektojë privatësinë e të dënuarve që nuk kërkojnë kontakte me ta.